Me para kushte për para pavarësisë, pranuam statutin për para standardet për para statutin se që ishte në vitet 2003-2004, dhe me thënë, vetëm se ne morëm ndim nga bashkësia ndërkombëtare, nuk do të toshte që ne duhet të nështrohemi totalisht, edhe sidomos kur vje puna të, ose koha ku jemi tani në një ekosistem këtë tjetër. Kjo është punë mendësish edhe kultura është më shumë se sa diçka tjetër, sepse Kosova për bashkësinë ndërkombëtare, sidomos për entitetet në BE, ka qenë gjithnjë si një backwater, që i thonë në anglisht në termin, që është në fund të oborrit aty, merrimi me atë punë dikur. Edhe tashme me kalimin e kohës, ne fituam pavarësinë, ne u konsoliduam si shtet, ne forcuam institucionet, ne forcuam fillum edhe të forcuam rendin e ligjin, sepse Kosova është shembull për rendin e ligjit, është shembull për disiplinën edhe të rendit të ligjit, edhe të disiplinën në aspektin e indoktrinimit ushtarak me FSK-n për shembull, kemi success story. Por në anën tjetër kemi edhe një ekonomi që po rritet me trendet prej 4.5% më tej. Kemi një popullat të re që me të vërtetë kemi shumë të vështirë të riinkorporojmë në një ekonomi të re, sepse po është sfiduese për gjitha ekonominë. Tashmë kjo na ka sjellë një situatë ku bashkësia ndërkombëtare sheh mundësinë që Kosova mund të, si të themi, mund të dridhet, mund të manipulohet deri diku për shkak se Serbia është e fuqishme. Arsyeja pse Serbia është e fuqishme është për shkak se Rusia është e fuqishme. Ndërlidhja Rusi-Serbi gjithnjë ka qenë dështim, jo vetëm konceptual edhe vizual i BE-s, por e kanë kuptuar ata, sikurse administrata gjermane po ashtu edhe franceze, me kalimin e kohës që Serbia po fuqizohet, në vend se të krijohet një farë balanci më si të themi më ekuilibruar në Ballkan me anë të mbështetjes së shqiptarëve si tonsi, e pan ata që Shqipëria nuk po ecën në rrugën drejt Evropës siç ata duan, e pan Kosovën që po konsolidohet si shtet i ri, edhe e pan Serbinë në anën tjetër që është unike në kërkesat e saj, i akoma i mban ato aleancët e vjetra të Titos, domethënë në klubin e të pa inkuadruarve, edhe bashkësia ndërkombëtare mendon thotë unë do i qëndroj, do i besoj atij të fortit, atij që dominon në Ballkan. Momentalisht Serbia dominon në Ballkan për shkak se shqiptarët jemi të dobët, sepse shqiptarët si një ekosistem kombëtar, por si dy ekosisteme ose funksione shtetërore nuk jemi në të njëjtën vijë. E ky është problemi i madh. Edhe kët vrim në mesin e shqiptarëve, bashkësia ndërkombëtare do ta utilizoj, do ta shfrytëzoj, do ta mekanizoj, do ta luaj, do ta manipuloj siç duan ata vetë. Tash kjo nuk është thirrje nacionaliste, nuk është thirrje që po duhet të jemi radikal në këtë drejtim, po duhet të jemi, duhet të bashkojmë forcat, por duhet të ndërtojmë një strategji besoj që kombëtarisht edhe i konvenon Kosovës, po edhe i konvenon Shqipërisë. Deri më tashti Shqipëria ka dhënë shenja që nuk i konvenon Shqipërisë. Çka i konvenon Shqipërisë është introvertizmi, izolacionizmi ku vje puna e çështjes shqiptare gjithandaj jashtë kuvive Shqipërisë zyrtare, edhe rindërtimi i marrëdhënieve me Serbinë si aspekt, si qasje pozitive, pragmatike, diplomatike. Egoizmi është, zoti Bajra? Absolutisht, absolutisht. Egoizmi është tet i madh. Kur them egoizmi në kuptimin që janë ndërlidh edhe komercializmi, edhe ekosistemi ekonomik në formësimin e diplomacisë shqiptare në përgjithësi. Edhe kjo nuk ka ndodhur vetëm tash. Ka një farë origjine, por tashmë kohëve të fundit është si më thënë, është përshpejtuar ajo ngutja e Shqipërisë në zyrtare që të bëhemi pjesë e Evropës, sakrificat do të jenë të mëdha, por do të jemi të kohës ne. Ne do të jemi ata kozmopolitane që do i përcaktojmë shqiptarët, do i disiplinojmë, si themi, atë çështjen kombëtare totalisht të pazgjidhur që kemi sot. Thënë troç, themi ne. Apo mendon Edi Rama për të shkëlqyer i vetëm dhe jo për të shtëndëruar në një baba kombi? Tashmë shqiptarët nuk kanë nevojë për babat kombit. Çka kanë nevojë shqiptarët? Shqiptarët kanë nevojë koordinim më të mirë, mirëkuptim më të madh. Shqiptarët kanë nevojë që të kemi strategji më konkrete ekonomike. Ti lëmë anash patriotizma, sepse sot ka kaluar ajo koha kur njëri ose tjetri duhet të jetë në drejtim të kombit. Në fund fundit do fitoj ai ose ajo që më shumë ti do t'i sjell prosperitet shqiptarëve. Në anën tjetër do t'i sjell po ashtu dhe si themi mirëqenje më të mirë për t'u ndjerë si identitet shqiptar, ta zojmë, nëse marrim në atë nivel. Nëse marrim qasjen
si themi, operacionale të përdishme të diplomacisë ose politikave të brendshme si në Shqipëri, si në Kosovë, atër gjithsesi se Shqipëria ka një përgjegjësi shumë më të madhe, sepse edhe në kushtetutën e Shqipërisë është mbrojtja e interesave shqiptare jashtë kufive shtetërore. Në këtë kuadër e përdora baba i kombit. Aty kemi dështuar, për shkak se nëse ti mendon në mënyrë egocentrike që ti jesh gjithnjë ti paraprish iniciativave duke injoruar Kosovën, atër jo vetëm që nuk je baba, por ti tamam je, si me thonë, një njerë ki imponuar në brenda ekosistemi tonë. Prandaj, duhet njerëzit që duhet të kenë kujdes, sidomos njerëzit me përgjegjësi politikës në Shqipëri në veçanti, në aspekt diplomatik, Kosova nuk bën thirrje pse jemi ne keq, ose pse ne kemi nevojë emocionalisht që Shqipëria të jetë aty me ne. Jo, është organikisht detyrë Shqipërisë që të jetë e para aty, që Shqipëria të jetë e para që e merë përgjigjen nga çfarë do lloj forumi ndërkombëtar. Edhe, shiko, nuk duhet banalizoj edhe nuk duhet t'ja humbi mundin temi Shqipërisë, sepse diplomacia shqiptare, sidomos ministritë e jashtme shqiptare kanë treguar proaktivizëm të madh, dinamizëm të madh, kanë ndihmuar Kosovën. Nuk them që ka laquar, kemi stagnuar në drejtim, kemi pas mbështetje, gjithsesi, por, Erjon, çka është më rëndësishme, jemi duke fut në një ekosistem edhe në një periudhë shumë të vështirë, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë rajonin, për shkak se matjet gjeopolitike, metrikset gjeopolitike janë të tilla që shqiptarët mund fundit të humbim shumë. Kështu që për atë arsye duhet që Shqipëria të jetë e vëmendshme, jo të jetë transaksionale, të jetë e vëmendshme, edhe të ketë më tepër koordinim, bashkoordinim, edhe mos të mendohet gjithmonë që unë ose ai ose të tjerë të jenë të parët. Të gjithë të jemi të parët, të gjithë të jemi të vinë në frontit, që fundit e rjonë është mbrojtja e mbijetesës. Nuk është që ne po ekspansionohemi si shqiptarë. Nuk është që ne kemi aspiratat e ekspansionohemi. Është po duam të arrujmë atë që e kemi. Pra të lëftonë Kosovë. Që të ecim për parë. Ndoshta duhet i këthejmë në vëmëndje të gjithë liderve politike, historitë,